Njëri nga djemt do të shkojnë në finale. Banorët diskutojnë për finalen e madhe. Tashmë shumë pak në ndajnë nga finale e madhe Big Brother VIP, e cila do të transmitohet në datë 18 shkurt. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Banorët kanë nisur të bëjnë aludimet e tyre dhe parashikimet për finalistët, por edhe rrjedhën e natës së madhe duke treguar preferencat, por edhe mendimet e tyre. Së fundmi, Angel dhe Benjada kanë zhvilluar një bisedë teksa qëndronin në suite, lidhur me parashikimet që ato kanë për datën 18. Lidhur me dy finalistët e fundit, Angel tha se beson që në dyshen përfundimtare nuk do të jetë edhe Iliri edhe Donaldi, por vetëm njëri prej tyre. Si pasaj, javët e fundit çdo gjë është e lidhur me ata të dy ndaj në finale, do të ketë një ndryshim, ka thënë ajo. Nga ana tjetër, Benjada tha se loja është e paparashikueshme dhe mund të mos jetë edhe asnjëri prej tyre.